nuk e di duhet të qeshim, a duhet të qajmë. Për këtë lloj ndeshje gladiatorësh e kisha fjalën, gjen. Për këtë tingëlloj dhe ti pak si... Ujku i Bruxellit. Vazhdon bën kërdin. Ma, jo, Meti sinqerisht, unë e pash videon edhe... Sinqerisht po flas, do të thonë... edhe po mos ishin gjithë ato kamera aty dhe njerëz, pra staffi backstage, ju prapë rrinit si... Mund të rrinit si një çift, pra ishit më së normal një bisedë krejt mes mish, një bisedë shumë e ngrohtë, se kjo ka rëndësi, do më nëse zhduken kamerat. Pra ju sot jeni në qendër të vëmendjes, jeni një televizion kombëtar, më i miri në Shqipëri, kamerat janë gjithë kthyera nga ju, produksioni është i gjithë kthyer nga ju, investohet, shkohet për vende të bukura, po nëse ikin gjitha këto. Nëse ikin gjitha këto, unë pash që kishit një marrëdhënie shumë të mirë, miqësore, pastaj nuk e di se ku mund të shkojë, kupton? Pra nuk e parashikon dot asnjëri. Po më pëlqeu spontaniteti jot dhe më pëlqeu fakti që je jo në kuptimin e keq fjalës një djalë i zakonshëm, tipik shqiptar i cili është i përkujdesur ndaj vajzës, ndaj mikeshës, ndaj shoqë, kështu që plak më pëlqen. Bravo. Nëse do të ishte interesant, nuk do të kishte kaluar pa u komentuar, Zhaku, than çunat. Pa komentuar. Jo, Meti është i qetë. Mua nuk më shqet, çunat e kam problemin me Kristen dhe unë ja u kam thënë se çfarë duhet të bëjnë që ta heqin vëmendjen nga ai dhe nëse duan t'ia dalin, duhet të dëgjojnë deri në fund. Ndërsa për sa i përket takimit të dyve, Meti më pëlqen, se edhe në mbrapa sken më pëlqen që është i qetë, që do të tregoj pak më maturi, edhe në mënyrën se si sillet. Dyshimet e mia janë te Dea. Sepse Dejan tani e kemi parë disa herë në takime dhe ajo është po e njëjtë, është lozonjare, është e dashur. Po le ta pyesim Dejan, të bëj një renditje me bëj një renditje Dea me gjithë djem që ke dal, nga i pari deri tek i fundit. Mund ta zgjidhim kështu. Po, shumë mirë. Si edhe një herë më falë, të lutem. Një renditje. Atë renditje hit parade nga më i preferuarit tek më pak. Jo. Nuk janë të gjithë të barabartë. Ka patur përveç takimeve, ka patur edhe ngjarjet e tjera më pas, që mua më bën që të balancoj deri diku ndjenjat e mia. Unë kam thënë që për momentin i preferuar im është Algerti. Okej, i dyti? Tani. Për momentin. Për momentin. Për Reinë kam humbur fare interesin. E vendos të fundit. Pa. Okej, mjaftojmë me kaq. I pari dhe i fundit, që mos bëjmë tani marrim emra me.